Përpo zgjedhjes për presidentin e ri, Asambleja Federatës Shqiptare e Futbollit ka zgjedhur të anëtarin të komitetit ekzekutiv të saj. Në garë për 9 vendet e këtij komiteti kanë qenë plot 23 kandidat, ndër të cilët edhe 2 Shkodran, Bardhë Jera dhe Gëzim Podgorica. Pas votimeve të bëra, fitues ka rezultuar vetëm i pari, në fakt për ish futbollistin e Vllaznisë dhe të kombëtarës shqiptare. Kjo është hera e dytë që zgjidhet. Madje Jera ka rezultuar fitues në raundin e parë të votimeve, së bashku me Arben Dervishin, Abdul Kuriun, Lutfi Nurin dhe Vasil Bicin. Kjo pesë është zgjedhur menjëherë, ndërkohë që për të plotësuar komitetin e ri është dashur edhe një votim i dytë. Pas fundimit të këtij të fundit, komisioni për katës kanë nxjerr fituesë Enkelejt Alibeain, Edvin Libohoven, Bardhyl Minjozin dhe Edmond Spahiun, por ky i fundit në fakt është kontestuar pas përfundimit të punimit të asamblesë. Ka qenë Kristian Gjidoda, një kandidat i ardhur nga qarku i Lezhës, ai që ka deklaruar se ka patur një ngatërrim në numërimin e votave, sepse sipas pretendimeve të tij, ai ka patur më shumë vota se sa kandidati që u shpall fitues Edmond Spahiu. Në këtë kontekst, gjithnjë sipas pretendimeve të Gjidodait, komisioni ka marrë parasysh një kontestim të tillë, ka bërë verifikimet dhe ka konstatuar një gabim të tillë. Çka do të thotë se ky komision duhet të shpasë si anëtarin e nën Komiteti Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, Kristian Gjidodain dhe jo Edmond Spahiun. Ajo që ka vlerë më shumë në këtë rast është se edhe Komiteti i Ri Ekzekutiv do të jetë thuajse i njëjtë me atë të kaluarin, pra ndjek rrugën e presidentit Armando Duka, që do të drejtojë futbollin shqiptar edhe në 4 vitet e ardhshme.